Sipërmarrësit shqiptarë që operojnë në sektorin e telekomunikacionit e konsiderojnë një lajmë të keq miratimin nga Senati Italian të ligjit për call centerat. Sipas tyre, ky ligj do të ketë efekte graduale në zhvendosjen e disa kompanive në tregjet europiane, çka përrjedhoi do të shoqërohet dhe me rritje të papunësisë. Kryesore është ajo e hapjes së një kompanie tash në Bashkimin Evropian, Komitetin Evropian, që në çdo rast të jemi më të mbrojtur ose kontratat të jenë të lidhura me një shtet të Bashkimit Evropian që në këtë rast nuk është Italia. Por probleme do ketë në tregu. Pa tjetër do ketë probleme, sepse ta shumë kompani do japin më kontrata dhe shumë investitorë që ne njofim që do vinin në Shqipëri për të hapur dhe për disa kontrata të rëndësishme, janë frenuar nga ligji. Por cilat janë rregullat e forta të ligjit italian që penalizojnë këtë veprimtari në një vend si Shqipëria? Sipërmarrësi Denis Sina shpjegon dy prej tyre. Sot shumica e kompanive jonë në Shqipëri dalin pa numër telefonik ose me numër të fshehur. Duhet të themi që përshëndetje e marrë nga Shqipëria. Ky është një problem, sepse në moment që ti një klient e merr dhe thua jam nga Shqipëria, të marr nga Shqipëria, është mbyllje telefonatës direkt. Ligji që është aprovuar, që thotë që nga viti 2017 edhe celularët do futen në regjistro dele opozicioni, kostot që ka një pastrim database ose i blerja këtyre të dhënave, nuk mundet të arrish të mbash një biznes në këmbë, sepse është kosto shumë i lartë. Bizneset e kësaj fushë pritet të unifikojnë qëndrimin në disa kërkesa që mund t'i drejtojnë qeverisë shqiptare, konkretisht në rishikimin e kontratave të punës për punonjësit si një mënyrë për të ulur disa kosto të panevojshme. Aktualisht në Shqipëri operojnë mbi 800 kompani call center me rreth 25.000 të punësuar, kryesisht të moshave të reja.